Për të biseduar rreth kësaj çështje do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me psikologen Liridona Xheta. Zonja Xheta, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si jeni? Mirë, faleminderit. Ka filluar të ndjehen problemet tek fëmijët që janë aktualisht të izoluar në shtëpitë e tyre për shkak të COVID-19? Atëherë, unë fillimisht ju falenderoj për ftesën dhe uroj që gjithë juve atje të jeni mirë. Në qoftë se do flasim për situatën e krijuar, normalisht vlen të theksojmë që kjo situatë ka prekur fëmijët, po ashtu dhe të rriturit. Të paktën nga ajo eksperjenca e përditshme dhe nga kontakti i përditshëm që ne kemi me këta persona. Megjithatë, deri diku vlen të theksohet që fëmijët po e përjetojnë pak më mirë se prindrit, pavarësisht se ata e kanë shumë të rëndësishme që jetë në kontakt social me fëmijët e tjerë, por gjithsesi kanë këto metodat e tyre, përdorimin e celularit, ndjekja e mësimit online, e cila ju ha një kohë të mirë gjatë ditës. Pra në qoftë se do bëjmë një dallim, vlen të themi që janë prindrit apo janë të rriturit ata që po e përjetojnë pak më keq se sa të fëmijët në këto momente. Sa të rrezikuar janë fëmijët në familje të identifikuara që është përdorur dhunë? Të kuptoj. Normalisht, në fakt, kjo situatë, në qoftë se do flasim në familje ku ekziston dhuna dhe kur flasim për dhunë, flasim në gjitha llojet e saj, fizike, verbale, vlen të themi që kjo situatë mund ta ketë përkeqësuar disi më tepër. Pra, e gjithë ankthi i përjetuar në këto ditë, e gjithë zemërimi që mund të vijë si pasojë e kësaj situate, pra mund të agravojë më tepër në situata të dhunshme. Dhe në fakt jo vetëm në dhunë direkte, por në këtë rast ne mund të flasim edhe për grindje të vogla apo për zënka të cilat mund të agravojnë një situata më tej. Në Kin, gjatë izolimit ka patur 3 herë më shumë raste të denoncuara të dhunës në familje se sa në kushte normale. Nuk e di nga informacionet tuaja si është realiteti në Shqipëri. Atëherë, sa i përket realitetit dhe sa i përket lidhur me këtë situatë, vlen të themi që gjithë kjo situatë, gjithë kjo ndryshim që ka ndikuar tek individët, mund të ndikojë edhe në shfaqjen e zemërimit apo në shfaqjen e dhunës. Gjë që ka çuar më tej edhe në divorce më shumë ndërmjet çifteve. Pra mund të jetë një bashkëshortë e zemëruar, mund të jetë një bashkëshort i zemëruar i cili ka ndërruar të gjithë rutinën që ka pas më përpara dhe ndonjëherë duke grumbulluar gjithë zemërimin dhe gjithë frustrimin që ne ndjejmë, e projektojmë këtë te personat e afërm apo tek personat që kemi në moment, që mund të jenë fëmijët, që mund të jetë njëri nga bashkëshortët dhe më tej mund të agravojë situata në divorce që kanë ndodhur në Kin. Pra mund të themi që kjo situatë vlen në çdo vend ku kemi persona të izoluar dhe që janë të prekur nga këto simptoma. Natyrisht, megjithatë besoj ma do i shohim më tej apo pasojat. Izolimi sjell një gjendje të rënduar psikologjike tek të rriturit fillimisht, por që natyrisht të rriturit e reflektojnë atë edhe tek fëmijët. Nuk e di nëse keni disa këshilla si duhet të sjell me fëmijët, si mundet që këtë stresin, ankthin e përditshëm të rriturit mos ta transmetojnë tek fëmijët. Atëherë ajo çfarë unë të doja të thoja në këtë rast për të rriturit, por edhe fëmijët, është që të paktën kam parë që ka pasur persona që këtë situatë kanë përjetuar shumë mirë dhe realisht i kanë shijuar këto ditë. Dhe mendoj që në këtë situatë vlen që të shohim të gjitha efektet pozitive që izolimi mund të ketë, duke nisur nga koha e humbur që mund të kesh pasur me familjarët e tu, dhe se si ta menaxhojmë këtë kohë për të kaluar sa më mirë dhe për të pasur momente sa më të bukura, dhe për këtë pjesë do thoja për shumë organizimi i ditës. Duke qenë që ka kaluar shumë kohë, pra kemi më shumë se 4 javë të izoluar, njerëzit mendojnë që nuk kanë ngelur më aktivitete për t'u bërë, por më besoni që në qoftë se do fillojmë dhe do mendojmë ka plot gjëra për t'u bërë, si në bashkëveprime familjare të tjerë, por edhe në gjëra të tjera që mund të nxisin frymën pozitive në shtëpi, dhe do thoya që e rëndësishme në këtë rast është që të krijojmë një rutinë. Pra që do të thotë, familjarët të gjithë së bashku duhet të mendojnë për disa aktivitete që mund të bëjnë gjatë ditës, por më e rëndësishme është që të përfshihen të gjithë. Që do të thotë, në qoftë se marrim një aktivitet sa më të thjeshtë që mund të jetë gatimi, pra në qoftë se babai vendos që të gatuaj, e rëndësishme është të përfshijë fëmijët, të përfshijë të bashkëshorten, që të ketë sa më komunikim, sepse vlen të theksojmë që është shumë i rëndësishëm komunikimi që duhet të kenë me njëri tjetrin. Gjithashtu në qoftë se do jepja një këshill tjetër,
do të ishte dhe në rastet e zemërimit apo në rastet që ne do ndihemi të frustruar, në vend që neve ta kanalizojmë këtë te familjarët tonë, mundet shumë mirë që individi të marrë pak kohë qetësie me veten, të reflektojë se çfarë ja shkakton këtë zemërim dhe normalisht ta shprehi. Pra në momentin që ti e shpreh zemërimin që ndjen me dikë tjetër, do besoni që simptomat fillojnë gradualisht që të ulen. Dhe nëse është nevojshme, patjetër që duhet të kërkosh edhe falje, pra nëse ky zemërim ka nxitur tek ti disa sjellje të cilat ti nuk e mundur që ti kontrollosh. Gjithashtu do thoja që edhe gjetja e hobeve. Kemi parë që shumë persona në këtë kohë kanë shfrytzuar dhe kanë gjetur shumë aktivitete që i pëlqejnë, gatimi, muzika, por prapë theksoj shumë e rëndësishme që të përfshijmë të gjithë familjarët. Sepse ndodh që fëmijët për shembull mund të kalojnë kohë në telefon, ndërkohë që prindrit mund të kalojnë kohë në televizor dhe pavarësisht se mund të jenë fizikisht së bashku, psikologjikisht apo emocionalisht ata nuk janë duke ndërvepruar. Dhe kjo sjell pastaj në përkeqësimin e marrëdhënieve. Liridona, faleminderit shumë që ishe me ne dhe për këshillat e vlefshme që dhe. Ju falenderoj unë juve.